أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فلندريم يتكون الله عز وجل صلوات بيغامير صلى الله عليه وسلم باشا دمشين الله عز وجل شوهم بيتان بفامير التي بشوق تتي سنشار دم بجيثة تاتشا بسوين ديرنا ديتون أجوكيمت أشلي جراتا رالس نليدي ما cikën e legjëratëve, besimi i muslimanit dhe prej çështjeve që duhet të ketë parasysh besimtari është që ai duhet të i çojë dy gjëra paralel me njëja tjetrën. Ato janë pra me pas një mesatare mes frikës dhe shpresës. Frikës nga dënimi i Allahut Azza wa Xhel dhe shpresa në mëshirën e Allahut Azza wa Xhel. Dietarët e Elisunetit kanë thënë që besimtari duhet që të balancojë mes frikës dhe shpresës dhe këto dy gjëra duhet t'i qoj paralel nga se Allahu Azza wa Jall e ka lajmëruar pejgamberin alayhi salatu wasalam në këtë formë dhe këtë kontekst dhe ka thënë në bi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. O Muhammed, pra lajmëroj robët e mi që unë jam ai që falë shumë mëkate, jam mëshirëplot, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Mirë, po njëkohësisht lajmëroj ata që dënimi jam është pra i dhëmshëm dhe i tmerrshëm. Që nuk kupton që besimtari musliman duhet me majt baraspesh edhe me pas paralel pra edhe frikën nga dënimi i Allahut Azza wa Xal edhe shpresën në mëshirën e Allahut Azza wa Xal. Kështu kanë thënë dietarët e Elisunetit dhe këta janë mesatarë. Pra të syrë ka thënë Allahu Azza wa Jalla ke gjallekum ummeten wasata, dhe kështu e kemi bu umetin e pejgamberit, umetin mesatar, as në ekstremizëm e as me lëshu për toke. Qysh ekstremizëm, për shembol, prej grupeve të devjume nga islami si qënë këhavarijgjët, ata gjithmon e kanë me veti frikën nga dënimi Allahut Azza wa Jalla dhe nuk e marrin shpresën në mëshirën Allahut Azza wa Jalla dhe në falin e Zotit Gjellewa Ala. Pastaj grupi qëtër, këta kanë ekstrem, grupi qëtër që e kalqu për toke, kanë qenë ata të cilët, do më thonë, kanë thënë, apo e kanë marë vetëm shpresën, pse s'po falës, hajë se Zoti ka falë, ka mëshirë të madhe, pse s'po agjërën, hajë se Zoti ka pra mëshirë të madhe, këtë falë edhe kështë të marodhë. Kurse, besimi mesatar, më i sakt, është i helisun e valgjama, të cilët thonë që, pra, muslimani balanson edhe e mban, pra, mesatare mes frikës dhe shpresës, as nuk e te i kalon në frikë ekstreme e cila pasaj e qonë në piklim dhe mos dëshirë për kryrën e adhurimeve, edhe jo do më thonë me eskalu në shpres, me u mashtru në falin dhe mshinin Allahut Azza wa Jall, me shpresu ekstrem edhe me thonë që s'po falim, s'po agjëroj, ka se Allah i pas ka mshirë të madhe. Pra, muslimani shpreson Allahun Azza wa Jall, mirë, po një kësë është i friksuar dënimit të Allahut Subhanahu wa Taala, edhe pse disa dietarëve të Ehlus Sunnetit kanë thënë që vallësisht një gjë e tillë dallon nga njeriu, pra nganjëherë smundet njeriu me majt paralel, por kapi tipave të njerëzve, qofshin agjëruese apo agjëruese apo agjërues, që më shumë doon i rrin dikat ibadetet Allahut edhe nënshtrimit të Allahut me dhëz motorën e frikës sesa me dhëz motorën e shpresës. Kjo vështirë doon tek njeriu, por zakonisht duhet qëtë besimtari mesatar mes frikës nga dënimi i Zotit Xhellahu Ala dhe shpresa tek Allahu Subhanahu wa Taala. Për arsye prej besimit të dietarëve e Elisunet dhe Xhamatit është se ata asnjëherë nuk ndihen sigurt nga dënimi i Allahut Azza wa Xhel, nga se gjithmonë zemrat e tyre i frikson Allahu Subhanahu wa Taala. Në anën tjetër, i frikson dënimit Allahut Azza wa Xhel krejtë, mirë mbava nuk e humbin kur asnjëherë shpresën në mëshirën e Allahut Subhanahu wa Taala. Nga se siguria nga dënimi i Zotit Xhellahu Ala edhe humbja e shpresës nga mëshira e Allahut Azza wa Xhel janë prej mëkateve të mëdha. Sado që njeriu që është zhytur në mëkate, errësirën e mëkateve, ai nuk guxon asnjëherë me hub shpresën në mëshirën e falën e Allahut Azza wa Xhel, nga se humbja në shpresën në mëshirën e Allahut Azza wa Xhel, pra humbja shpresës është ma mëkat i madhë se sa gjunaj që e kri njeri ju, pra qofë mos agjërimin dë një ditë të Amazonit apo dhe gjuna tjetër, pra kjo është ma gjuna me i humbë shpresat në Allahun Azza wa Xhel falën e ti se sa me kry mëkatën. Gjithashtu, sa do që njeri ju arrin
me ibadet, sa do që njeriu kryn ibadetet dhe adhurime avancohet në aspektin e ibadetit, nuk uzon me siguru vetën se është i falur, apo në do të shpëtojnë nga dënimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra të suja Allahu zhëllë ka thënë, Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu al-ghafurur rahim. Thuajt jo Muhammed robër vetëm. Shikoni, thirrja e Zotit për kënd është për gjunaçarët. Ata që e kanë te kalu me gjunoa. E Allahu azza wajalla çfarë thirrje po thirr? S'po thot ata që kanë besu, por diçka më ekstra. O ju robrit e mi, la taqnatu min rahmatillah. O ju robrit e mi, të cilën e keni tepruar, e keni eskaluar me gjunoje, mos i humni asnjëherë shpresën në mëshirën e Allahut Azza wa Jall. Pse o Zot, inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Se falja e Zotit është më e madhe se çdo gjë. Yaghfiru adh-dhunuba jami'a. I fal Allahu të gjitha gjunat e tua që i ke bërë. Qofshin ato gjunoje e kalojnë edhe kupën e qiellit. Qofshin ato gjunoje që kam janë samasia tokës dhe qeve. Për pos shirkut, të gjitha që e gjunoje, jaghë filu dhrube, gjemija, të gjitha i falë Allahu Azhjel, besa dhe shirkun e falë, nëse i këthejesh dhe i pëndosh Allahu Subhanahu wa ta'ala. Pra, Allahu pëthret me thirje ledhatuese, dasha mirësie, nga se prej emërve të bukur të Allahu të është El Gafur, falë shumë, prej emërve të bukur të Allahu të është El Vodud, se Allahu në donë, i donë robë të ti, a i së ne ka kriju neve me në denu, a i së ne ka kriju neve me na tregu çfarë dënimi kom. Ne ka kriju neve me na shpërbly, me na dhon prej mirësive tia të panumërta, me na dhon gjëra që as syni s'ka pa, po, as menja si ka shkuar çka ka gjëra të bukura, as veshje s'ka dëgjuar. Kjo Zoti jon, i cili na do. Për kundër gjunoave, qul ya ibadi alladhina o ju robërt e mi, asrafu ala anfusihim. E kanë të i kalu. Asraf është gjunarabe, i ka kalu kejt limitet dhe gjunave. Kontekstin e dunjas, logike njërzore, këti si falet, për shembol, dëshiron me uda burri me grun, ose gruja me burri. Edhe gruja thot, ke burri i ka te i kalu masat, krejt, e ka përcyat njërzoren, më reje, më fëndon, se harja kun falë, se meriton kejt, tonë në zezët i ka bu, nuk e meriton me e falë. Kush po thot kështu? Gruaja. Allahu shka po thot: "Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Allahu akbar. Shikoni çfarë besimi kemi, shikoni çfarë feje, shikoni çfarë Zoti kemi. E ka nderuar Allahu me këtë iman. Deri kur duhet me dhon mundësi me kuptu çfarë Zoti ki. O ju robët e mi po thirë Zoti. S'po thot, o ju gjunah shar, o që që keni te prube mu me këtu gjunah. Po thot, o ju robët e mi, form dashurije. La esrafu ala nfusim e keni te i kalu me gjunah. Keni bua ekstrem gjunah. La taqnatu min rahmatillah. As një herë, kur mos i hupni, pra shpresën në falin e Allahut Azogjel. Se kjo është pi gjunahve të mdhaja. Është mëkat më i madh me mendu vesh një sekond, një herë me mendu. Pavarësisht gjunave sa i ki bo. Vesh një herë më undal me mendu që Allah i sun fal mua, është më gjuna se ke gjuna që i ki bo. La taqnatu min rahmatillah, hiç bre, hiç kur. Mos i hub shpresat në mëshirën dhe falin e Allahut azza wa jall. Inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Nga se Allahu i falë të gjitha gjunohet. Që ka pëdonë shpresë më të madhe, myshë dhe më të madhe. Unë që e këmë të pru me gjunohet, Allahu po më thirë me thirje dashurije, edhe po thotë, kur bre, kur mos ju më shpresë të më shqinë Allah, së do që i mush me gjunohet. Inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a, se Allahu i falë të gjitha gjunohet. Në hadith kusi, i shkon Zotit pa shirk, e takon me të uhid, njësim, të pasër, a dhojmë qiltër Zotit Gjellu Ala. Shkon me gjunaje të Zotit mdhaja, Allah dhe gafar të leke ala ma kene minke wala u bali.
thjesht është për Allahun. Allahu thot ti fali krejt ato gjinoj, krejt. Qysh me i fal, edhe nëse s'ki bo të ube dhe ki shku të Allah me të uhit besim. Nëse ato gjinoj e kanë arrit kupën e qilët, është mbush toka dhe qilën nga gjinojt e tua. Jo firu të nuk bëgjeme, krejt i fali. Edhe fare së mërzitën. Asi bipi shmonë. Me thonë, krej për t'i fali, qëto s'muj me t'a fali. Qka duhet për neve? Me e di qëfar zoti kem, me shku me të uhit, edhe kur mos mi u shpresët në mëshirën dhe falin e Allahot Azogjel. Se Allahu i gëfiru dhunu be gjemija, është e letë për Allahot. Allahu i fali krej gjunohet. Kjo është shpresa në mëshirën e Allahot. Mirë po, Ehli Sunnet e qka thojnë, nuk uzo muslimoni kështu me një tankuan. Kur kanë dëgju këto me thonë, kollaj koka, s'po falna, para vini 30 ditë. S'po agjiroj i rëndë. Allahu pi falë ka gjunaat. Andaj e lësini ka thonë, duhet me dhezë motorin e cilin motor, motorin e frikës nga dënimi zote. Pse me dhezë? Se kjo është mesatarja, kështu ka lip zote. Ka shku paralel në Kur'an. E lajmëroj pejgamberin për këtë rregull. Nëbbi ibadi enni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi adhabul alim. Thuaj ti o Muhammed, lajmëroj umetit ton shokët e tu se ka një Zot që fal shumë gjunoje. Mirë po mos mashtrohen shumë me këtë se ka një Zot që edhe dënon shumë. E ka dënimin e dhëmsh. Pra, ehli sunne wal jamaa dietarët ton kanë thënë që shpresa në faljen e Allahut dhe mëshirën e tij dhe frika nga Zoti duhet të shkojnë paralel, nga se jonë sikurse dy krahët e shpendit. Një shpendit cili fluturon në lartësi. Pra, a ka mundësi me flutur vetëm me një krah? Nuk ka mundësi. Dëmtimi një krahut ja hub baras peshimit. Po këputja e krejt krahut, mos pasja e krejt krahut, ja pamundson fluturimin. Kështu është edhe puna e njeriut dhe besimtarit musliman. Duhet me shku me dy krah paralel. Mëshira Allahut edhe frika nga dënimi i Zotit, në mënyrë që me pas drejt peshimin, drejt rrugës së vërtetë Allah subhanahu wa taala, edhe drejt rrugës së Zotit xhelleu ala dhe sunetit që ne kam mësuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj dy grupe e kanë tepruar. I pari e ka tepruar me tut, me frikë, ka thonë veç frika Zotit jam lidh me njerëzimit. Disa të tjerë kanë thonë veç shpresa në Zotin çka jam lidh me njerëzimit. Jo, na themi lajmëroj që ka thonë Zoti, lajmëroj umetin tonë që keni një Zot që fal shumë, mirë po lajmëroj që keni edhe një Zot që nëse si bindeni, atë dënimi ti është i dhëmshëm xhelleu ala. Argumentet pra se njeriu nuk guxon me e humb shpresën në mëshirën e Allahut Azza wa Xhel dhe nuk guxon pra me u siguru nga dënimi i Allahut janë të shumta. Prej tyre thot Allahu Azza wa Xhel në surën El Araf, "Wa law anna ahla al-qura." Pra, sikurse e sikur banorët e këtyre vendeve, "Wa law anna ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin min as-sama'i wal-ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun." أَفَأَمِنَ أَهْلُ الْقُرَىٰ أَن يَأْتِيَهُم بَأْسُنَا بَيَاتًا وَهُمْ نَائِمُونَ أَوْ أَمِنَ أَهْلُ الْقُرَىٰ أَن يَأْتِيَهُم بَأْسُنَا ضُحًى وَهُمْ يَلْعَبُونَ أَفَأَمِنُوا مَكْرَ اللَّهِ فَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْخَاسِرُونَ. Allah Azza wa Jalla, sikur banorët e këtyre vetë banimeve të kishin besuar dhe të ishin friksuar nga Allahu Azza wa Jalla, ne do t'ju hapnim ati begati nga qielli dhe toka. Mirë po, walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun, ata përgënjeshtruan këto çështje, andaj i dënuam me një shkatrim që ata e meritonin. Pastaj Allahu tha, a mos u siguruan banorët e fshatrave nga dënimi i Allahut kur ata ishin fjetur natën? Ka se dënimi i Zotit ka mundësi me ardh, duke qenë fjetur dhe s'ke mundësi asesi më mbrojt. A mos u siguruan banorët e fshatrave nga dënimi i paradite kur ata ishin duke luajtur? A mos u siguruan ata para ndeshkimit të Allahut? Nuk sigurohet prej frikës së ndeshkimit nga Allahu Azza wa Jalla pas njerëzve të humbur dhe njerëz me mizor. Dhe kjo na jep me kuptues se kush e siguron veten nga dënimi i Allahut, ai në fakt është i humbur, i shkatruar
dhe i tilli do tjetë botën tjetër, pra si kur se i dal nga feja dhe i humbur para Zotit Gjellewale. Dhe besimtari musliman pra duhet pa tjetër me majt një baraspesh, pra me pas mendim të mirë Zotin, që Allah falë shumë, mirë pra paralel me shku me frikan nga dënimi Allah subhanahu wa ta'ala. Se i përket dëshprimit apo humbjes presës nga dënimi, nga mshirë Allah të Azogjel, këte e gjejmë edhe në surën Jusuf, kur Jakubi Alisram pasi qoj bite vetë në Egjipt, për të i kërkuar dy vite tjerë, se njëherë i hupi Jusufi Alisram. Pastaj, Jusufi Alisram dëshirë që me ndalë vllavin e vetë Ibrahimin edhe vllavin e vetë Bunjamin edhe ndodhe që ka ndodhe met edhe Bunjamini. Dhe Jakubi Alisram, kër i dërgoj për hirtë fundit, bite vetë në Egjipt, për të lypë edhe Jusufin edhe kuna, edhe Bunjamin. Hajde, Bunjamini po dihet mbet, po Jusufi ka hup emri, ka hup në ngjyra, era, që 30 vjetë sukon. Bunjaminin është normale, po Jusufin, qysh ka u, ka qka ka logarit Jakubi Alisram. Atëherë Allah Azza wa Jalla thot, në gjune Jakubi thot, ja bani idhhabu fatahassasu min Jusuf, wa akhihi wa la tayasu min ruhillah, innehu la yayasu min ruhillah, illa al-qawmul kafirun. Jakubi tha bi vet vet, dhe mëhon, o bitemi, shkoni dhe hulumtoni në Egjipt për Jusufin dhe vëllajnë e ti Bunjaminin, e mos e humni shpresën nga mëshira Allahut, nga se nuk e humë shpresën nga mëshira Allahut, po se pra populli jo besimtar. Allahu na ndalon me humë shpresën mëshirën Allahut azhajal. Nëse tek dikush shpresa desë fundit të muslimanit, shpresa nuk des kur, se ka një Zot që i ia kthen përgjigjet. Jakubi alayhis salam 30 vjet e humbi Jusufin alayhis salam, kur pra nuk e humbi shpresën, se Allahu kam ia kthyr një ditë, kam i dhënë xheva përgjigje. Andaj edhe gjemt e Jakubit fillon me një performë me utall me babën e vet. Pse Jakubi alayhis salam i humbi shikimin nga mërzia e madhe, çajtur të tepër për Jusufin. Edhe i humbi shikimin edhe po i thotë gjë me vet. Po e ndi erën e Jusufit. Djemë që përthonim të rrëdhë djetë, s'pedin ku është ishë, edhe ta e kanë di që ka dek, dhe të lajile babë, dhe rështi të kemi arsetu, pa shtimu je plak edhe, s'po shëhë mu, këtë kalon, këtë runi. A ki përthonim të përndi erën e Jusufit. Këno, po këto po i thotë, ku qëkoni në gjep me lypë, Bunjaminin, lypën edhe Jusufin. Njerë tha, ja bani e dhebu, fatahassasu min Jusuf wa akhi. Kërkone, Jusufin e dhavën e vetë. 30 vjetë, si ka u shpresë që Allah ka me akthy e vladin e vetë, Jakubi alayhissalam. Pra të asyje ka arë në transmitimet e vërteta, njëre prej tyre tek Mustadreku i Hakimit, i cili transmiton se, Jakubi alayhissalam, këto qoste, këto momente, kur Jusuf i azam ju kishu mu 30 vjetë, Bunjamin alayhissalam edhe ki imbet, përshka kasaj që ka ndodhin e gjipt, edhe filloj me unë demoralizim. Pleshnia thellë, i humbi shikimi edhe filloi me bodo on njëra për natëve. Edhe tha, o Zot, ela tërham shejbeti, ela tërham bafi, o ti që në dohën të ndër është dëgjë, nuk i këm hup shpeset në ty, kur, o Zot, o i më shirëshëm, as për më shiron këtë plak gjorë, as për më shiron këtë plak që i ka hup fuqia, është mbeti doptë, i ka hup shikimi, më ka hup djali Jusufi që 30 vjetë, thashe dhe i Bunjamini met në Egjipt, o Zot, a halas për lishon rahmet, s'pe më shiron këtë plak gjor, thonë të rasmetime të saktan ka kapeja, selam që i ka arë një zoja Jakubi të lesenam, pas kësaj doaje, pas kësaj prëvullje, ka thonë oja Jakub, që oja kukën, se pasha Zotin me këtë prëvullje që ma kibu muaj, me këtë besim, paluhatshëm, me kesh shprejes që 30 vjetë si ku për shprejeset e une, që ki pas mu, si shpoblim, ku me të apru Jusufin alisam para teje, edhe nëse është gjall, edhe nëse është i vdekur, ku me rinë gjall, edhe ku me të apru para konvetua. Edhe filloj me në hatë këtë qështje Jakubi dhe i tha djemë edhe era Jusuf po vjen, edhe dhe risa, edhe për në me ndodhi edhe erë Jusufi alisam. Ku shëboni këto, të ndërruar e gjurës është, Allahu asoqe. Që shëboni? Mos mi hu shpresët në pëshirën Allahu zëllë kur.
Ejubi alayhis salam plot historia me shplosh shembuj. Ejubi alayhis salam vite të gjata i smut gruaja vet i tha ajde e burr Allah i lejë pejgamberi zotë Allah sta kthem prapa doan bani doa zotë Allah me të largon nga kjo belon nga kjo sprov. Ejubi alayhis salam tha po vjen turp me çu kryti lemu me i fol zotit me i lyp zotit me mshiru se kum jetu si bos shumë vite. Andaj tash frik dikur kur filloi trupin me ja hungur ket insektet. Ejubi alayhis salam çka tha rabbi anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Atar tha Ejubi alayhis salam se ju shtu doza e shkafit, ju shtu doza e smujës, edhe smuja që e kishte, edhe të sytit e shejtanit së ndalqë. Këj kur se unë të mshpesin në mshin Allah të zotë shpesin, shka tha, Rabbi enni mesani e durru, va në të arhamur rahimi, fesë që më lalu. O zotë, më ka kaplu, kjo smuj, kjo bela, më t'i ko, ti e duke pa smujën teme, ma tje më i mëshiruese i mëshiruese. Edhe Allahu ja pranoi don, edhe e shëroi Ejubin alayhis salam edhe ja kthej gjendjen e tij më bashkë. Pra, shikoni çka bën, shpresa e paluhatshme në fshirin e Allahut azza wa jall. Por njëkohësisht duhet patjetër edhe me pas pra frikën nga dënimi i Zotit xhalla wala. Andaj po dhe bën kthirin e të cilën e tij Allahu azza wa jall i asëroj djemve të vesit dhe shprimi nga apo humbja shpresës nga rahmeti Allahut e shpio njeriu një kufur dhe mos besim e nxerë njeriu nga feja. Edhe natyrisht ka edhe dhjetë e treja pra që folin me këtë çështje. Abdullah ibn Abbasit tregon se përderisa pejgamberi alayhis salam ishte i mbështetur erdhi një njeri dhe e pyeti dhe i tha thot mel kebair cilë janë gjunaat e mëdha. O pejgamberi i Zotit, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shirku billah. Për gjunave të mëdha, renditi të parin, prej tyre më të madhin, shirku idhujtaria apo të bëri shok Allahut azza wajalla edhe në adhurim. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e dyta, wal ya'su min ruhillah. Dëshpërimi, humbja shpresës nga mëshira e Allahut azza wajalla, wal qunutu min rahmatillah. Pra, ndëshpimin nga falja e Zotit e para wal yes e dita wal qunutu min rahmatillah humbja nga shpresa nga mëshira e Allahut azza xhelal dhe fundit wal amnu min makrillah siguria nga dënimi i Zotit xhelal wala. Pra prej mëkateve të mëdha është e para është idhujtaria shirku, e dyta është me i humb apo më ndëshpëru nga falja e Zotit se Allahu s'tfal, e treta humbja shpresës në mëshirën Allah të azogjel edhe kata siguria nga dënimi e Zotit Gjellewale. Andajoti që i avancu me i badete, kur mu se siguro vetën se Allah s'ka me dënum. Po ti që i zhjith thell në gjunaje, kur mu se u shpresës se Allah s'ka me të falë. Pra të sujë ka thani i mënkaimi, ndodhë dhe bomba ki që ka njerë gjunahi e fut njerin në gjenet, puna amir e fut në gjehnem. Si ndodhë kjo? Atë një bënkaimi, se aji cili ka bo një punë të mirë, natën ka falë dy rekate namaz në file, qohët nesër i sigur nga dënimi i Zotit, i mashtruar edhe aji e ndim vetën komot. Kursa aji cili ka bo një gjuna prom, qohët me lotë sy edhe nga frika se mos Allahu për edhenon. Këtë njeri, Allahu e mshiron e fund gjenet, kurse këtë që të robëlu me dy rekate është mashtru, i ka sigur vetën nga dënimi i Zotit, Allahu e hedhë në gjenem Allah njërë. Andaj, besimtari musliman duhet me pas barashpesh mes frikës edhe shpresës në mëshirën e Allahut azza wa xal, e jo me tepru domethënën edhe me shku vetëm ka frika, sikurse çka mbo xhavarisht, edhe me shku vetëm ka shpresa sikurse pra kanë bë murxhia apo një grup i cili thotë se imani i njerëzve është i njëjtë edhe veprat domethënën nuk i shtim iman, si u fale, si s'u fale ki imanin e njëjtë. Andaj imani shtohet dhe paksohet edhe normalisht shtohet me ibadete dhe paksohet me gjinoje. Pra besimtari duhet pa qërë që me edhes motorin e frikës ndaj Zotit Gjellewala, nga se ky motor qka i bon e ndalon nga punë të këqia, edhe me edhes motorin e shpresës në mëshirën Allah të Zogjel, nga se ky motor e fut e shti njeri unë pra me adhuru Zotin, mirë po edhe me shpresu të këfali ati edhe nëse ka bo gjinoje. Pra kuj duhet me idhon për pasima shumëti? Na tham që mendim më sa ato është me shku paralel.
Mirë po kanë thonë ulemaja është se i riu i cili është i shëndetshëm, pra i tilli, nëse është njëri i cili është emocional dhe i cili njëri pra nuk e ndalon nga punë të qie vetëm se frika nga dënimi e Zotit kje për pasi frikës. Kusa ai i cili nëzitet me adhuru Zotit ma shumë, duke shpresu falën e Zotit, ai e bon një gjithë të tilë. Transmetohet nga Jabir ibn Abdillah radiallahu anhu, i cili thotë, qale se mjetur sallallahu alaihi wasallam, e kom ndëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, qable wafati bi thalathin yaqul, e kom ndëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë në çastet e vdekjes, se do thot pravësisht 3 ditë para se me ardh, para se me ndru jetë, duke thënë la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhanna, që pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam pra e kom ndëgju duke thonë, apo domthon mos boj e vaki dukush me qenë agonin e vdekjes, por pas se duke pas mendim të mirë ndaj Allahut Azza wa Jall. Andaj, nuk bërë muslimani me zonë vdekja, për pas se duke pas shpresë tek Zoti Gjellewala, e duke pas mendim të mirë për Allahun Azza wa Jall. Sa do që mund të ketë bëjë gjinaj, kjo është momenti fundit, mirë për përderi sa është gjallë, së ndosh dhe mirë dhe është i ri, atër nga njerë duhet me i thonë për pasi frikës, në mënyrë që me qenë mave për mirë edhe me u lërgu prej gjinohave. Nga se djetarë musliman, kanë thënë që shpresa në mëshirën e Allahut Azza wa Jall dhe frika nga dënimi i Zotit e plotësojnë tauhidin e besimtarit. Nga se për të qenë i plotë dhe i shëndosh tauhidi edhe i pranuar ibadetit, pra janë disa shtylla, kushtet i kemi cek, sinqeriteti për Zotin edhe e dyta pasimi pejgamberit. Mirë po, ky ibadet për të pranuar Zotin ka tre shtylla. Për të qenë besimi i pastër, e para është dashuria me zemër, me dash Zotin, me dash fen, edhe me i dash punë që i bën për Zotin. Me i bën me qef, me dashuri, jo me vullnet, jo me dhunë. Edhe dyta frika, e cila ndikon që me ndal njeriu me stopu nga gjunohet. Edhe treta, shpreca e cila është tin muslimanin të shpresoj në sevap, në shpërbimin e Allahut për këto punë që i bën. Pra, para është dashuria, me krye agjërimin, me krye namazin, me dashurinë, me vullnet, jo pitutës. E dyta, me pas frikë, çfarë frika? Frikë e cila e ndalon njerin nga gjunohet, e stopon. Edhe treta është me pas shpresë se Allahu ka me shpërblyer. Për atë arsye e gjejmë këto edhe në hadithe të pejgamberit. Për shembull, ka thënë pejgamberi selam, "Men sama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufila lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush e agjëron Ramazanin? Me çka? Me bindje se Allah e ka bërë obligim, me dashur Ramazanin. Edhe dyta, "wa ihtisaban." Edhe çka? Me shpresë në shpërblimin e Allahut për këtë ibadet. Një vlen edhe për teravit, edhe për namazin, edhe për gjëra tjera. Elusim Allahun azza wa jall që Allah subhanahu wa taala na mësoj me bashku mes frikës nga dënimi i tij edhe mes shpresës në faljen e tij. Mirë po, asesi kur mos mi hub shpresat në faljen e Zotit. Se Allah tha la taqnatu min rahmatillah. O ju robët e mi që e keni tepëru me gjunoje, s'keni lënë sem pa bo hiç. Kur mos i humni shpresën në mëshirën e Allahut azza wa jall. Pse? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allahu akbar. E kemi një Zot që i fal të gjitha gjunohat nëse na pendohemi. Andaj o ti që i gjyde më kate, o ti që të ka orsu syt zemra nga gjunohat, pastroje veten nga këto njolla, nga këto gjunohe, se pastrimi i vetes nga këto njolla gjunohe ta mundson ty edhe ibadet më bëma shumë, edhe me shiu imanin dhe ibadetin që të e bën Ramazan. Allahu na mëson me shenjë të tillë, deri në takimin e ardhshëm, agjërim të pranuar edhe falje më katësh nga Zoti ju dëshiroj juve. Ajeti më smili, velhamdulillahi, rabbil alemin.